Ka qenë mjaft e vështirë, por jo dhe paharrueshme. Edhe mbi gjithë jam i dalë zotat dheut. Erdita më emocionuese dhe më e veçantë. Me shërbim vendin ton është ndjenjë e veçantë, e paharrueshme, e papërshkrueshme kur në jetë për neve. Po, falënderit Zotit, familjes, instruktorëve, gjithë që na kanë ndihmuar me orën këtë ditë. Shumë të lumtur dhe shumë të rëndësishme për neve. Qëllimi jon është i ditur tashmë për gjithë, është me shërbim vendin ton, vendit, popullit, qytetarëve ton, të mirës për të mirën e këtij vendi. Faleminderit. Është një ndjenjë e papërshkrueshme, është një ndjenjë shumë e mirë të rrotë, por radhit në rrotat e policisë së Kosovës. Dihet është një prej institucioneve më të besueshme në Republikën e Kosovës, për mua është një nderë dhe një ndjenjë e papërshkrueshme. Vëllom që prej sot me fillu shërbimin tam policinë e Republikës e Kosovës. Normalisht nuk ka qenë e lejtë, ka qenë ka pos sfida, po me ndimin e instruktore, përkrojnë e familjes edhe po me kontributin e gjithve, ja kemi arritë që sot, domethënë, mesazhi im për gjithë policë është që domethënë me mos mundohet me kontribu për vendin e vetë, me dorë vendin e vetë edhe me jetë maksimumin gjithë, domethënë për të mirën e qytetarëve dhe të vendit tonë. Sot për mua dhe për të gjithë kolegët e mi, erdita më emocionuese dhe më e veçantë, sepse të diplomosh si zyrtar policor i Republikës së Kosovës është ndjenjë shumë e mirë dhe e papërshkrueshme. Po ne ashtu siç u betuam se do ta mbrojmë suverenitetin dhe integritetin e Republikës së Kosovës. Inkurajoj djemë dhe vajza që t'i bashkuan familjes modhe të policisë së Kosovës. Ndjenjë krenarisë, ndjenjë e të qenurit krenor gjatë trajnimit. Ka një eksperiencë jashtë zakonisht e mirë, shpresojmë që ka me vazhdu deri në pensionim, njërë matë mirë të mundshme. Po, qëllimet jenë një pas njëshme, njëra pe kryesorëv është me kalu sa ma mirë me sëtartë, mi mbrojt sëtartë, mi mbrojt pronat, pasurit, edhe mbi gjitha mi dalë zëtë atë dhejtë. Për mua është ndjenja me mirë që kam përrituar ndo njerë në jetën time, është ndirë dhe privilegjë që t'i shërbej atë dhejtë. Qëllimi e më është që t'i mbrojt të drejtat e të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës pa dallim, ku ka qenë mjaft e vështirë, por jo dhe pa arreqme, andaj edhe jam krenare sot për këtë ditë ku jam.